shumë mirë, pa kontakte me fëmijët se jemi në punë. Për shembull, shkoni si dikur për mirë dhe për keq, i hapni derën më njëri tjetrin, po pse jo? Pse ka ndryshuar? Po, ka ndryshuar sepse fëmijët një ditë vinin, një ditë ikin, gjysma janë çerëxhi, s'ka pronar, pëllati, s'ka vendas domthonë, gjithë janë në shumica çerëxhi ditë me muaj, vinin muaj, ikin. A mendon se janë ftohur njerëzit dhe nuk kanë më dashuri si dikur? Po patjetër. Një kohë babëzia, gjithë. Gjithë. Njerëzit shohin interesin personal, s'ka më. Atëherë ishte një ndërmarrje, ishte një kishin një shtet që i kërcëllon të dhamt, e ne gjithë shkoshin. Kishin ku tërkitni tani, gjithësi po bëjnë vetë, detyrimisht çdo gjë ftohet. Është i mohabeti si thoshin dikur, e kam gjoku isha i vogël. Erë vllaj, nga vllaj u takuan mbas 20 vitesh. Edhe jetat në dorën. Edhe thoshim, oh, si ka mundësi. Sepse ashtu ishin bo njëzë një mftof. Ta njësë mësë 10 vitër për të kohën e nësë të kohën, no. Më pishin gjërat. Falim berit shumë.